po e nisim edicionin e sontëm me një artiste që ka një vokal shumë interesant, por që nuk njihet shumë në publik. Është e re. Bëhet fjallë për Mbresa Ajrullaun, një vajzë e ambël edhe shumë e dashur, të cilën e keni po duke kënduar këtu me bendin ton disa herë, por as një herë ndoshta në ndonjë intervist. Ndoshta edhe e keni po në ndonjë intervist, ndukët që e kom po edhe unë. Po me mu se keni po. Eftoj Mbresën në studio. Hej, Mbrez. Hello. Mirë se erdhe në intervist. Se aty ka bindi diso herë të kom pa edhe ke këndu, po këto jo, qërë se kom një lullë që të afer, e po të shumë bashkë me lullën, kom me ta bu një fotografi. Duna me ta bu një fotografi për me e po asë që shpo të shrahon. Për ndryshe, a ka një kamerë që të që po më shë edhe që për din që apo shë? E mande i kërë shëf fotografin mas emisionit, ka me të pëllqy shumë. Mbrez përveç që je e bukur se është diçka që shihet, se abdin, senet që shihet nuk kanë nevoj, nuk dojnë koment, ato veç shihen. Ti je e bukur, natërshëm. Sa, natërshëm tash, sa intervenime i gjibo? Deri tash zero. Momentalisht, jo. Para një një vjeti, pa ta bodo filera për përfundi syve. Se do kësha e lëth non-stop, si ku mbu mu. Kështu që... Po se e bukur vetë. Po nuk jom kunder. Absolutisht. Njeri u po besoj që duhet me bu, qka do që ka qef edhe me bu, qa do që aj njët me bu që e bon mëngin. Për derisa nuk e lëndon kërkan, edhe është tjesht jeta jote edhe trupjet, se jo. Gjithmon. Kështu që e që më stanin për këtë pun. Edhe ashtu njerëzit, zdjak i vrejt, kanë opinion për gjithë qka Mbrez. E vërtit. More, falem dherit. Fat. Jo. Casual. A ko asë ko fatë, se qërë Mbreza... A bërë malë kala juën? Ko, ko. Pak e ko, veç sa për... Po ti mëse penë se nuk dojnë Mbrez. Qështë pëlqenë ty? Për ata që nuk e dinë, për shambull, kush është Mbreza, sepse na të kemi po avonë në skenë. Qysh kishë me ju të regu një ardhve, Mbreza, kush është Mbreza dhe qka bojnë Mbreza? Mbreza... Sovjet i ko, kur ja ka njësë mu marë me muzikë? Mbreza është ta shiko 23, ba 24 në të torë. Shumë e vogël. Po nina e vjetër, nuk i di pësa. A, dhemi sovjet i ka mojnë? O, kërës nina e vjetër. Unë jam shumë loqëkë, falim derit. Jo, po nina që nuk ja kom njësë mi një përgjithësit, dheri sa i kom bo 20 vjetë qështu, 21 qka. Shpresoj që nuk është vonë, besoj që nuk është vonë për kërkan me bo ndryshime njëtë për të mirë, normal. Gjithmonë. Kom 23 vjetë, me muzikë profesionalisht ja kom njësë me umarë prej moshës 20 vjeqare, kështu... Do të thonë që 3 vjetë për bjenë, që ti ke njësë me umarë. Po. A ke qenë do një shkollë të muzikës? Jo. Jo, asë një herë. Do më thonë talentin e kina të rëshëm vetë, pa e ushtru ma erët. Se në s'kombo. Se në s'kombo, dhuj, adë nëja prindë vetëmi, qaqë? Supozaj, që qatë është krejt ideja. Po, qatë e ja kom njësë më marë me muzikë, kur i kom pas 20 vjetë, i kom punu në Kongë, kom publiku Kongë, edhe ma ndëj jëmë ku në kontratë, me një label. Kontratër e kom prish para gati 2 vjetë e pibjanë. E ma ndihë masë që e kom prish kontratën, disa prej projekteve dhe i kom shi prej YouTube-ës edhe tjerat aplikacione që janë. Se kom dasht me njësë me diçka të rejnë, është ta. Edhe gjatë qësaj periudhe jo me ndu shumë kush përdu me konë, edhe pse. Edhe që përfatsoj one si artista. Bravo. Edhe pse tjertë me ndojnë që nështë ta me 20 vjetë është ta manë mosha e duë, në mërej që me 20 vjetë nuk mund është me ditë sakt qka pëdojnë më bosit, do mas si artiste me u formu është shumë heret. E kështu që 2 vjetë jom nalë edhe kom menua ashtu
E çka të pëlqen ty kështu prej muzikës? Kënë e ndëgjën ti? Cili është këngëtari ose këngëtaria jote e preferume që ma shpesht ti e lëshon ose e lëpë një YouTube? Favorit e këm pas Bruno Marsin, Hën e Dën. Edhe Lana Del Rey më pëlqen, pëlqen stili saj e shumë. Qëta? Supozaj qëta janë kryesor të me thonë. E, kur ki do ashtë me umarë me qëtë punë, qështë e ke niste? Po mendoj, kujt i ki thonë ose kujt ju ke drejtu? Qështë ke niste me këndu? Jëmë kënë të rajtë me një shak që u kënë këngëtar, tash nuk i dija mirët mu. E aji u kënë të inqizu këngë të qatë ku unë jëmë shku edhe e kom sign, e kom nënshku kontratën. Po, feks. Edhe jëmë shku me to veç me këshyrë që është jeta e studios, ose qa bojnë, producenti, bla bla. Mas pari me mësu se qa ndodha të. Feks, exactly. Jëmë shku, e kom pa krejt nice u konë, plus qaj producent me cilin kom punu, i kësh pas bodo kongë që tonëve që i kom pas në playlist, do me tonë që i kom ngu. Dhe pre aty të kem bisedu, e kem bu një marveshje dhe kem vazhdu. E ti që shë ke ditë që bëdën me knu, atë kanë thonë këta të shpis, mas pari, a ke ditë vetë, a ke knu më sheft për shambull ti mas pari? Më sheft jo, së më ka duke që të në marë marë, se ka fëmi që jënë pak ma introvert, pak ma të mbëllt, për shambull, edhe s'kanë dëshirë me e zbulu talentet e veta ose aftësit. Ose dion, jëmë kënë shumë e qëllë si fëmi. S'kom pas mare, e di që e kom cek edhe me një intervjis tjetër kërë jëmë kënë, që jëmë kënë të nejtë me motërën tamë, edhe ja kom njës me imitu Shakiren. Okej. E tani jëmë ka thonë pritë vishë pak, hajtë bënë edhe njëherë, edhe e kom bo prapë, ka thonë pritë vishë pak, i nashku i kina të regu mamit, edhe jëmë kënë kështu këgja impressed, apë din. Edhe qaqë, po nuk jo mirë profesionalisht kërë edhe... Lypë shumë prej vetës, po dhe? Në shkollë normalisht programe jëmë shku e sana, ama kështu të aman me umirë jo, ose me ushtru, ose me shku shkollë të muzikës asë njëherë dheri sot, fatë këtë seshtë. Mbreza, ti do më thonë, e ki vokalin e mirë, je bukuroshe natërshëm, do më thonë i ki krejtë të mirat për me qenë pjesë e skenës të madhe. Pse haloa njerëzit s'ka në mërime të njoftë ty, e diso njerëzit njohë, e mënatët cilët ndoshtë adhe s'ka në talent. Qëka po dojnë me bote, ose qësh po dojnë ti me ardhë? Unë e mendoj që e dasht e pa dasht, ose a pajtohëm na jo, ka shumë artista që kanë emën edhe kanë famë, e posedojnë do me thonë qatë famë. Pa marë parasysh ajo në talentuna jo, nuk ka heq lidhja. Dëmë thonë, ideja është që në kotë sodet, duesh me ditë që është me usilë, njo e para, edhe nuk po vlerësot në është ashtë shumë, talenti, sa është edhe komplet kështu me kënë entertainer, me këtësy, me ditë me folë, me u do këtë mirë, me pas një stëllë, nuk do me tonë gjithësysh me kënu, nuk menoj që vëqë pëse one kënoj mirë, one gjithësysh duna me pas një vend, dush me kënë karakter, dush me kënë interesant, dush me punu fartë, që jo krejtë në gjendje me bo. Qa jo pëmenoj që është kryesori, a vëqë me pas fokusën. Do me tonë du të me qenë ma karakteristikë. Dush me kënë diçka interesant, diçka që su kënë ma heret. Nëse mëj me të pytë mbresë diçka, se na e kemi folë një ditë kështu privatisht, si pahiri një temë, a me ndonë ti që qajo ka mujtë me ndiku? Edhe tash po e flasim edhe për publikun, është një temë kështu gogja serioze, po... Ka shumë të ri sot që i ndëgjoj, po në përgjithësi është një problem global. Puna e disa gjendjeve jo të mira që në për cilat po kalojnë të rritë edhe njerëzit në përgjithësi. Mbresa, ti një prej ditëve më ki të regu që ki problem me angthin. Po. Kështu që... Angth social, t'lutem. Po. A me ndonë që ndoshta angthi ka ndiku që ti me pas problem për me depërtu, ose me u duk, halo, mos me u duk në skenë? Nuk besoj që ka ndiku, se të rëmë tonë drejtën, kërë ja kom njësë
fillimisht me përjetu ankthen social, nuk e kom ditë asë që ka emrin, veç e kom ditë që nuk po muna me performu mirë, jom konë të punu në call center në qatë ko, dhe veç e disha që jom të folë me një klient, edhe të qysh veç po nalë jam një sekund, nuk po një na mirë, nuk e disha që a i bjen. Edhe ma ndje kom kuptu krejt që a është e krejt, edhe qëtash ari po besoj, ari ko gja mirë me menagju. Nuk po mendoj që u konë që kjo në qëtash kako, definitiv, anxiety, nuk po mendoj që u konë problemi me karierë, po problemi po mendoj që u konë që e kom pas pak të fështirë me u komercializu. Edhe jo më konë krejt këtë anën, duhet me konë shumë artistike, duhet krejt tekstet me pas kuptim, jo më konë shumë kështu die hard fan i shtyna sanëv. Fatkesish nuk funksionon që shtu. Ka një herë njëri ka qef me lëshu radion edhe me një ditë qka asë do me ditë që shështë teksti bile. Vështë dhe me tonë me konë melodia mirë, vibe i mirë qaqë. E që kjo u konë problemi që s'ko mujtë me u komercializu. Edhe kur kom himin që zu konë, gjë mënu me bojtë qka komercial, po nuk u dalë shumë komercial. A din ti, për shambull, vetë, a ke tentu me shkrujt vetë, me komponu vetë? Shumë prej kongëve demo që i kam i kom shkru vetë. Edhe kongën e parë që e kom publiku, në faktu konë anglisht, pa këtësështë. Për ndryshës di apë vreni, se mbresa konstant po përdor shprejhje në anglisht, është diçka që nuk është faje jotë, po të rritë në përgjithsi përdorin shumë shprejhje në gjuhën angleze. Kjo po ndodhë për shkak të... Influencës së madhe, që e ka në Amerikanët e këne dhe në përgjithsi të gjithë anglisht folësit, nëse mundem e ashtu me thonë. E di që po t'inglon cash, për një me. E di që po t'inglon cash, që po folish anglisht që po përdojnë shpreje, po duket krejt për kaqë. Se ma herët, para du dite, kër najta me dikën, që e respektoj shumë, më ta, po më duket që kjo ideja që po fa një anglisht, po dani me tregu që jeni dikush, që unë i di di qka, e unë nuk e shoh heq absolutisht që shtu, apetin, tjesht është që non-stop jem të scroll në Instagram, qështu scroll? Qështu? Tu shku nalë të poshtë. Po dhe, po tu scroll, a tu scroll. Po dhe, tu notu, tu lëviz. Scroll. Po që, po ka fjallë tjetër, s'ka faj qika. Po dhe, se që kjo është, se ka ecë teknologjia, gjuar Shqipe, nuk i ka gjithë, nuk i kem gjithë që ato fjallë. Po është e vërtet, zamër, po qëre. Fakti që na jemi qashtë shumë t'influencum tash ka Amerikanet edhe Anglezët, sepse dasht e pa dasht, po këshyrim shumë filma, shumë seriale, edhe shumë muzikë po ndëgjoj prej tëne. Kjo në bën me ditë me u shprejh ma bukur në gjuhën Anglezët se zashtë Shqipe. Por në i herës kish me qenë kesh me ledzu në i zanë në Shqipë ose mingu lojmet. Po, fakt. Edhe pse lojmet nuk ngonë. Me rasta. A cila është kënë nga jote e parë, a mundesh me këndu që ta është kështu të veç pa a cappella që i thojnë? Okej, kënë nga bile ka pas emrin Me, You and Anxiety, unë ja patalion emrin këngës edhe më të ke vetja shumë inovative. Po, pse jo? Je inovative, gjithmonë me ndoje matë mirën për vetën. Po, veç ta është kërë e këshyri ka mujtë më kënë është atë pak ma mirë titullë. Kënë nga u kënë ka folë për një lidhja me një person, edhe qysh ka ndiku ankthi edhe ka arrit pak me përketsu në shta gjendje në lidhja. A në ndojmë veç një cupës, një refren? Okej. Së dja pun kujtohet. I will never let someone come as close as you. I will never love the same again if I lose you. It's too much for me to explain what I'm going through. So if I hurt you, just know I never mean to. Bravo! Mënova, mënova. Po shumë e bukur kënga, e dhe zoni e matë shumë i bukur. Ndiret. Bravo, zamë. Shkjo punë kënga parë. E kësi TikTokat, Mikmoka, e kësi Gjona, ki krejtë si krejtë të tjertë? I kam po ljubë ke përkushtem. A po, s'po ki koha? Definitivisht. Edhe të nash që kjo ideja që hajtë se blogere nuk është punë serioze, ose hajtë se po bënë video në TikTok, më fakt, po dashke shumë përkushtem. Ndryshimin e mirë, me di qa po folë, gjuhën e trupit, me udokë mirë. Kështu që tu mash, shumë. Shumë. Njerë po fokusona në qëto. E qësh për kalon kohën, të ti ki 22 vjetë, ti e 23 gati. Ti e
e re. Çto llogarit është, sado që ti mendon që i ki bëu do vjet, po ti je shumë e re. Sepse kur i bën do vjet e kupton kuku ajo, po normal që komenduan që janë vjetru me ato vjet, a vërtet? A din sa shumë të pret për para? Deri që tash ti në qëtë kohën jetën tonë dhe shumë të shkurë që e ki kalu, që ka qenë sfida ma e madhe ose me qka je përbalë diqka që t'ka mundu mas shumë të? Jeta në përgjësi, qdo ditë me ushu prej gjumit, përse të cilin prej neve është luftë shumë e madhe, se gjithë se cili kem shumë përgjësi, une qona tash heret me ardhë më nxes për natëve dhe me thonë. Edhe muna me uqu edhe dy orë ma heret se që duhet, veç për më u bogati psikikisht. Dëmë thunë, une kom e shku, kom e dojlë, bion kamerat aty, dhe ma mu kon gati. Po mendoj që vetë jeta është sfidë edhe sanet që dvinë që nështë ati edhe i dëshiran është ta shumë për një koma, ndi kur vinë nuk i gati, gjithë shka është super sfidë. Edhe për se cilin që qohet në gjdo më nxes, e ka një vizionë, ndjekë që ata për mu është egzon respektin për gjithmonë. A të bjen me dojlë kështu shpesh natën me shoqe, me shosni, me kalu natën dhe rivun jashtë, se... Po mënona me bu në vikend këto, që mës me interferu me punë, feks. Kjo kishme qeni mesaj i mirë për krejt, adin. Po. Që ditë të punës... Punoni edhe në vikend delni. Që mës me shku e ngovë në punë. Bile, ato vesh pramë të nështu nëse dilën dush mu bugati për të hanën. Pikresht, e urejt dilën. E ku ki qefti mbresa, kur e shë vetën shtot largë atje, në cilën skenë e shë vetën, qësh e shë vetën, ose kush është kanktarja jote që ti ki dëshirë me ju përafru, ose me te i kalu, ose... Kallë që drajtë... Thështë që komenu në herë sakt kush është. Nuk e ka menu, sakt, se mene që përgjithë të cilin është ndryshe, qka do me thonë për mu ljumë të ri, qka do me thonë për mu sukses, nuk mundet me kuni njejta për një këngëtare që kam ri. Ta është ma i rëtë influencë, e kom pas gjithë Lana Del Rey më ka pëlqy shumë stili saj, performansa që i realizën, është shumë naturalje, dhe nështë ta ka jo ma shumë, po jo do më zdo si ajo. Do më duhen ti kishif në qasi rryma me shku, në qasi... Po, supozoj që po. E sonte, ose ndë një hera ki me në këndu ndë një kongë të Lana Del Rey? Po, gjatë nesër e kemë. A sonte e më duke të ki një kongë tjetër se më duke që në prova që i bënët e ki një kongë të tentis? Po, 200 dit. 200 dit. Nesër e kemë Lana Del Rey, pa problem. A po? Okej. Summer Wine. Summer Wine, o Summer Wine për Lana Del Rey, o Summer Time Sadness? No, Summer Wine e ka bu një versioni. Summer Wine versioni i Lana Del Rey. Okej. Super nice. Përveç këngës që mirë është me to sepse e ki dashni edhe... Qa bënd tjetër? Para një 7-8 muje në shta, pa ta njës me i bu dëmbëlsira, e ju shetë shalë lokalëv në Prishtinë, e ku përmene dhe një intervjist ma heret. Ah, sa mirë. Dhe e kom majtë vetën bezi, në zëndë. Në zëndë. Kom provu me bu diqka të rej, edhe e kom po që është super shumë përgjithsi. E kom provu vetën me një biznes të amon biznes që u ku një jemi, që i kom pas kretë gajlët vetë. Me që ato ajo mirë. Shtashën të torë këthina fakultetë. Do më thonë, ki më këtim fakultet, që tash? Po, komunikim asef. A ki ndërpre një kohë e mandi? Po, kom ndërpre, kur ja pëta njës me muzikë. Mas je pëta në nëshkru kontratën. Po, më vjen mirë që pikëte është fakultetet. Po. Po, në anën tjetër, muzikës mos ju ndoj, sepse kjo ka me të pru shumë, po më duke të prurje. Për ndryshe, atë ka ndodhë në njëherë, me shku në për kësto mbramjet, me këndu dikon në për ndonjë lokal, ose dosëm, ose ku edhi? Qëtash, para një ave kom pas në e në par live, që e kom majt. Jëm ku në kogja stres kështu. Ma mërmendja, se e para herë për qka do njetë, është shumë stresuse. Ama, muj me thunë që më ka njimu shumë edhe eksperienca këtu, sa do pak, gati asë njimu nuk i ka që jo marë në të vë, po
kjo më ka animu shumë. Se veç që i kujtoj isha fjallë që më të ishin, veç go, më sunal, edhe isha oke, okay, veç go, më sunal. Bravo. Kështu që mirë. Po besoj edhe muna me majtë edhe najnaj tjetër, të këqyri tash jom të këqyri që me bo me karierë. Tash kove të fundit, po besoj deri në fund shtatorit e vendose, a du andrat ndaja? Me shumë rrezik, a i du do andra ma të vogla, me ma shumë ma pakëpare, po që të si të shpirët e tash, me këshu me balansu. Qka do që ki qef, nuk i nevoj me i menu shumë sanat, ideja është që ku të pëlqen, di qka me e bu me qef, edhe me punu në qatë drejtim, pa e marë me stres edhe me abdin. Po, që apë për këta këngëtarët e skenës të sot me? Shumë mirë, super. Super? Apo? Shumë mirë, një me. Atë pëlqen muzika që është sot shumë populore, kjo që lëshohet në për klaba, në për diskotekat e tashme? Qyre, nuk muna me thonë, që thash edhe ma eret, nuk muna me thonë që nështë ta krejt kanë super vlerë në tekst, nështë ta ose jënë shumë artista, po ata pe din që apo shitet, po din me bo, me prodhu, edhe me shit, edhe that's it. Kena jetë shumë, kena përparu shumë muzikë edhe në krejtë fusha tjera. Jom shumë gëzona kër isha prurje treja, po. Këngëtar të ri që gëzojnë, që bojnë sane ndryshe. Edhe... Po. Ti ta ma herët që ty së të pëlqen me, së të ka pëlqy me qenë komerciale, së të ka pëlqy me shku që anej. Po, ma herët. Po, në anën tjetër, në anën tjetër përkuptojnë që në qëtë mënyrë njerëzit po mërin me u pa, me u ni, me u pagu. E që tash, a i ke ndru mendimin? A po dënë me a kështë bodhe te ndonjë që si kongë, ose ndonjë që si... Mendoj që du të me gjithë strategjin e duhur, se problemi është që nuk mund është me qitë një kongë super nështë asad, artistike, bla bla, nëse nuk e posedon vëmendjen. Dëmë të unë, nëse i kivesh 400 followersa, nuk është që ka me hi dikush me ta ngu kongën. E problemi është që ti duesh pak me u përshtat në shtanë industri, dheri sa të bësh venin tënë. Ani, apo mungën diqka? Ha. Nuk ka lidhje sa followersa i kite, në Instagram ose Facebook ose po, kuda. Po. Ti, puna jote, ka me folë për ty. Kështu që është, bëni ti muzikën që e donë, edhe që të pëlqen ty, Monday, krejt ata njerëzit që ju pëlqen muzika jote, kanë me të afru në tërë shumë vetë dhe të jo. Po nuk pëtham që i kësha reziku shumë, po përmendoj që i kësha bu, unë për vetë jëmë shumë tip nostalgjek, edhe saher një me, 90% rasif që jëmë hi me bu një demo, në studio u konë di qka shumë sada, dhe unë e dashtë atë së më dashtë të sana, nëjse pak ma mirë se që kash, edhe gjithë më të ishëm, po pse bre mbrez, apo di qa kia, që ka që shumë po vuna, po nuk e di pse që ashtu Nina, kur ti me kriju di qka. E që kjo është ideja, veç me bu di qka nështë ta pak ma të ljumë tër, mësë mi avnu menën for tekstit, edhe ma ndi... Qyre, nëjën jemi njerëz, krejt jemi ndryshe, edhe se cili i njën sanët në mënyrën e vetë, kështu që i shprejhë që ashtu, që shu a i njën. Edhe unë nuk përbesoj që ka ndo një gjatë keqe, kur ti e njën për me e këndu një këngë që ashtu që shtenin edhe me e plasu në qatë formë. Nuk ka kur gjë gabim, do më thonë. Unë nuk mendoj që ka ndo një gabim. Po, ama është mirë edhe nëse... Mos ka njën ty që atojnë ata label, able, mabel, studio, se njerë nuk vashkan që sa, dush me bo pak ma... Jo, vëlloq, nuk ka nevoj kret me qenë që ashtu? Ama është më rëndësi me gjithë edhe një producent që është i mirë që din me të atrigu edhe që ato anën tëne. Sune, nuk jam vetë sada. Ti do më thonë po lypë për momentin, mbresa, po lypë dikon një producent që kupton natyrën tënde. Ti e të regon që shëki natyrën. Po. Të regoja. Edhe ai producenti ka me të gjithë edhe ka me të pa edhe ka me të afru edhe keni me bashku nuk po besoj. Po, veç për herë të parë një të në temë, ashtë pali dhe këshë i kam 60 vjetë. Për herë të parë një të në temë, nuk jam të e lypë kërkanë. E kom lënë që një vjetë e gjysë, gati dy vjetë, si kom shkru kërkujt, nuk jo mirë me kërkan, edhe që ditërështë, ta mund që tash që e kom lënë,
Po. Ja ka nisë me më shkru njërës. Bravo. Shumë e qudeshme. Po, që, jo nuk është e qudeshme. Law of attraction. Po. Ama nuk është e qudeshme sepse në ATV, ATV-at e edhe në që ka shumë shikueshmëri. A, po tu. Edhe këto emisionet në cilat ti kishen prezente edhe ke këndu bashkë me bendin që është shumë i njoftën, kanë influencë të njerëzit edhe po besoj që për këtë arsye njerëzit kanë pa dhe të kanë afru. Kështu që apo shre? Kredit sa edhe ATV-s. Ti veç je afër rrugës. Edhe po besoj që shumë shpejt. Po, a ki frajer? S'kom kohë. S'ki kohë? Nuk kom kohë për frajer. A një, apo të pëlqen, a kush, a ki simpati? Edhe sa i ki? Për një me shtash nuk kom kohë. Jo që s'kom kohë me ndo, po nuk kom kohë me u përkushtu që shdohet. E një lidhje për me kohën e mirë duhet me kohën gjithë të cilë të duhet me dhoni 100%, që tash nuk jam gati me dhoni 100%. Deri të gjej vetën, të fokusona, të jam stabile me karierë, ma ndi më në mështë. Ok, po simpati mund është me pas. Simpati të mija nuk janë knej hesh. E janë, bro. Shamë Johnny Depp, ku me gjitha to? Johnny Depp o shumë i madhë, zemër. Ska lidhje me. Mbrez, faleminderit shumë, zemër, që ke qenë me neve në intervistë. Faleminderit që më keftu. Po besoj që ti kime mri shumë, po veç që përkushtoju edhe ri vetë vetja. E qëta është për ndryshe, mbrej sa ka mëna këndu një këngë, sikur që e përmenë më dhe ma herët, një këngë të TNT-s, 200 dit a 100 dit, shto me ko gjatë do dit, po është këngë e famshme, bashkë me bendin atje që përna pretë. Mbrej sa e gati? Gjithë. Faleminderit, zamër. Hajde po e ndëgjojmë këngën bashkë. Të plot vetëmi 200 dit mu duken shumë zemra ndigjej si qiri ishte vermoj kur më la ishin ditë të plot vetëmi 200 dit mu duken shumë zemra ndigjej si qiri Të kam moj për mëra, ti ma dojë.
ma pa.